Brenda kampit të rilindjes, perversiteti është tregues moral, të cilin e manifestoi monstra i korrupsionit Plerendreca, njohur Simon Kukalishi i tre ministrave gjatë 10 viteve në pushtet. Plerendreca është avokat mbrojtës i bandës Ajdutëve Vartës të Ilir Beqës, të cilët me urdhrin e tij firmosën vjedhjen e 140 milion eurove në tenderin e koncesionit për pajisjet kirurgjikale dhe dhurimin e mjediseve spitalore, energjisë elektrike, ujit e taksave. Logjikisht Ajduti e mbron Ajdutin, por moralisht para prokurorëve e trupës gjyqësore, të arrestuarit për falsifikim dokumentesh zyrtare, korrupsion e vjedhje fondesh në koncesionin mjekësor të sterilizimit, kanë paraqitur si avokat mbrojtës Ajdutin shtetëror Plerendreca. Ky është një kallëp me Ilir Beqën dhe varësit e tij të arrestuar, mbasi dhe Plerendreca gjatë detyrave si sekretari përgjithshëm në tre ministri ka bërë të njëjtat zullume vjedhjesh e ka kryer të njëjtat vepra penale si Ajdutët e bandës e Ilir Beqës, të cilët po i mbron si avokat. Kur ishte sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit në vitet 2013-2017, Ajduti Plerendreca u kallëzua penalisht nga Kontrolli i Lartë i Shtetit për 36 milion euro korrupsion dhe 780 mijë euro vjedhje në tome letra false, por dosja u la në arrest dhe pas 3 vitesh zvarritje u mbyll nga prokuroria. Kur ishte sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, Plerendreca firmosi letrat false për 23 milion euro vjedhje me tenderet e projekte turistike mjedisore dhe 1500 leje mjedisore false, leje për zhdukje të afro 3000 hektar pyje në zonat mbrojtura dhe për devijime tharje lumenjshme hetse private. Ajduti Plerendreca, që është avokati i Ajdutëve të Ilir Beqës, kur ishte sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme, në vitet 2019-2020 falsifikoi dhe realizoi vjedhjen e 10 milion eurove në tenderin 28 milion euro të uniformave policore. Aq vjedhje e hapur ishte sa Plerendi vendosi rekord me çmimin 3000 dollar kostumit, 350 dollar kapelja dhe 280 dollar ripi pantallonave të policisë. Ndërsa KLSH gjatë auditimit në Ministrinë e Brendshme dhe Agjencinë e Tenderve të Përqendruar që varej nga Plerendreca, zbuloi 138 milion euro korrupsion në tender dhe pagesa fiktive të urdhëruara e firmosura prej tij. Nga të tre ministrit ku ishte sekretari përgjithshëm, Plerendreca është shkarkuar për shkak të korrupsionit dhe kallëzimeve penale, por ishte SPAK ai që nuk e arrestoi për tenderin e uniformave policore, siç nuk po arreston Ilir Beqën. Si politikan, Plerendreca kandidoi një herë për deputet në Mirdit, ku në fshatin e tij Orosh i dhan 2 vota, ndërsa në 2021-shin kandidoi për deputet te zona Kombinati Zberisht Kasharastir, ku mori 43 vota, ndërkohë që shpërndarës posterash kishte 100 patronazhist. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.